Çdo ditë në rrugë qarkullojnë mijëra makina, por vetëm njëra ka dy shofer dhe një pasagjer. Para në sofrës, i pangran, para në dijes, i panzan, lakuriq dhe i dregosur, trup e shpirt i sakatosur. Anës dritës, i papar. E faleminderit, Keli, edhe ti e i papar. Anës detit, i palar. A mua më marrë shtëkejkjen ti, se mua vetëm një njëri ma kalon për natë në këtë vënd. O djema, po pse kjo makina juaj ka dy timon? Kjo makina ka dy timona sepse... Përgjigjen mund ta merrni çdo pasdite të javës, nga ora 3 deri në 6 në Club FM dhe Club TV. Ase Desharova, shoferja në ata të dy, Keli dhe Edi. Hey, hapuni se jemi me dy timona!